Të dashur dëgjues të Radio Marisë, ju ftojmë të ndiqni emisionin Lexo Biblën me ne, me komentim biblik nga Don Simo, pikëpamje katolike. Në takimin e sotshëm Lexo Biblën me ne do të konsiderojmë pjesë nga libri i Daljes, kapitujt 1 deri në 4. Leximin e tekstit do ta bëjë Leon Muçaj nga Prishtina. Një katekezë me këtë pjesë do ta bëjë Mariana Gjoka nga Lezha. Para se të futemi në leximin e këtyre pjesëve nga kapitujt 1 deri në 4 të librit të Daljes, të bëjmë një përmbledhje të përmbajtjes narrative, ashtu quhet në shkencat biblike, me fjalë tjera, të përmbajtjes së gjërave që tregohen te krejt libri i Daljes. Tema e parë që e përmend ky libër është skllavëria në Egjipt dhe lindja e Moisiut. Me vdekjen e Jakobit, Jozefit dhe të gjithë vëllezërve tjerë, familja e Abrahamit, Izakut dhe Jakobit nuk është më një familje, por një popull. Thotë libri i Daljes, Jozefi vdiq, vdiqën edhe të gjithë vëllezërit e tij, dhe mbarë ajo brezni, bijtë e Izraelit u rritën, u shtuan, u shumuan, u forcuan për së tepërmi dhe e mbushën dheun. Atëherë u ngrit mbi Egjipt një mbret i ri, i cili nuk e kishte njohur Jozefin. Ky faraon u frikësua prej tyre dhe mori këtë vendim. Ky i tha popullit të vet, Ja populli i Izraelit u shumua fort dhe u bë më i fuqishëm se ne. Ta marrim pra, të marrim ndaj tij masa të mjaftueshme për të bërë që të mos shumohet. Ndryshe, në rast lufte kundër nesh, do të bashkohet me armiqtë tanë dhe pasi të na mundin, do të dalin nga vendi. Ai i kthen në skllevër, duke i detyruar të ndërtojnë qytetet Pitom dhe Ramses. Por meqë populli vazhdon të rritet, faraoni urdhëron një masë ekstreme, çdo mashkull i lindur nga hebrejtë duhet të hidhet në Nil. Në këtë kohë lind Moisiu. Nëna e tij e fsheh për tre muaj. Pastaj e beson ujërave të lumit, e vendos në një shportë prej papirit. E gjen vajza e faraonit, rastësisht, ajo po lahej në ujë, dhe e adopton, pa e ditur kush ishte. Dhe kështu, çliruesi i ardhshëm i Izraelit rritet në oborrin e vetë shtypësit të tij. Ai që popullin do ta shpëtojë prej ujërave të Detit të Kuq, shpëtohet i pari prej ujërave të lumit Nil. Qyteti Pitom që përmendëm, qyteti pra bashkë me Ramses që izraelianët e kanë ndërtuar si punë e detyruar, është zbuluar nga arkeologët në vitin 1883, jo larg nga qyteti i sotshëm Ismailia në Egjipt. Siti arkeologjik është tek Vadi Tumilat, në ato rrënoja janë gjetur statuja të faraonit Ramses i Dytë, që tregon se duhet të jetë i shekullit 13 para Krishtit. Gërmimet e kryera aty zbuluan nga ana arkeologjike një mur qyteti, një tempull të rrënuar dhe mbetjet e një vargu ndërtesash prej tulle, me mure shumë të trasha dhe të përbëra nga dhoma drejtkëndëshe me madhësi të ndryshme, të cilat hapeshin vetëm nga sipër dhe nuk kishin asnjë lidhje me njëra-tjetrën. Forma karakteristike e këtyre dhomave drejtkëndëshe është e debatuar nga arkeologët, por ka mundësi që këto dhoma të jetë përdorur si magazina drithi, gruri, misri, sepse edhe vendi ku ata ndodhen, pra te Ismailia e sotshme, është një vend strategjik që lidh Egjiptin, të themi kontinental dhe verior, me Lindjen, me Mesopotaminë dhe vere tjera sikurse është Palestina. Qyteti Ramses Nga ana tjetër, nuk është identifikuar arkeologjisht akoma, nga ana biblike ka rëndësi sepse është vendi prej të cilit izraelitët nisin udhëtimin drejt Tokës së Premtuar. Këtë e tregon Libri i Daljes, kapitulli 12, rreshti 37. Po e lexojmë këtë rresht. Izraelitët u nisën prej Ramsesit në drejtim të Sukotit, ishin rreth 600.000. këmbësorë pa numëruar fëmijët. Një temë tjetër që gjejmë tek libri i Daljes është thirrja hyjnore dhe shkurrja e ndezur për të cilin do të flasim më vonë. I rritur, pasi vret një egjiptian që po keqtrajtonte një hebre, Moisiu ikën në shkretëtirën e Sinait dhe vendoset në tokën e Madianit, ku martohet me Ziporën dhe bëhet bari. Një ditë, në shpatet e malit Horeb, ose Sinai siç e quan Libri i Daljes, ai sheh një mrekulli. Një kaçube digjet, por nuk përpihet. Zjarri këtë kaçube sado që e djeg nuk e konsumon. Nga ajo flakë Zoti i flet, duke iu zbuluar si Zoti i etërve, i Abrahamit, Izakut dhe Jakobit, dhe i zbulon emrin e tij misterioz, Adonai, Unë jam Ai që jam. Zoti i beson Moisiut një mision, të kthehet në Egjipt dhe të nxjerrë popullin nga skllavëria drejt tokës së premtuar. Moisiu ngurron pak, gjen justifikime që të mos shkojë, thotë se nuk di të flasë, por Zoti i premton praninë e vet dhe i bashkon vëllain Aronin, i cili ishte më i shkathët me fjalë. Një temë tjetër, e treta, janë dhjetë shuplakat e Egjiptit, dhjetë shuplaka që Zoti i jep Egjiptit dhe çlirimi i popullit të Izraelit nga skllavëria e Egjiptit. Moisiu dhe Aroni paraqiten te Faraoni, duke kërkuar ta lërë popullin të lirë. Faraoni, të cilit Zoti ia kishte ngurtësuar zemrën, refuzon vazhdimisht. Atëherë Zoti sjell mbi Egjipt dhjetë plagë, ujërat bëhen gjak, dërgon bretkoca, mushkonja, miza dhe murtaja të ndryshme, që e shkatërrojnë vendin, pastaj vjen breshëri, karkalecat, terri. Secila prej këtyre shuplakave godet egjiptianët, por kursen izraelitët. Plaga e dhjetë është më e tmerrshmja, vdekja e çdo të paralinduri egjiptian, njeri e kafshë. Para kësaj Zoti themelon Pashkët, çdo familje izraelite duhet të therë një qengj dhe të shënojë me gjakun e tij shtallkat e dyerve që engjëlli i vdekjes të kalojë mbi shtëpinë e tyre, atë natë faraoni dorëzohet dhe lejon largimin e Izraelit. Pastaj kemi kalimin e Detit të Kuq, populli niset me nxitim, duke marrë me vete, madje edhe eshtrat e Jozefit, siç kishte kërkuar ai vetë. Por faraoni shpejt pendohet dhe dërgon ushtrinë për t'i ndjekur. Të ndaluar përballë detit, me qerre egjiptiane pas shpine, populli pushtohet nga frika. Atëherë Moisiu shtrin shkopin mbi ujë, një erë e fortë lindore e shtyn ujin e detit, hap një shteg të thatë. Zoti, pasi që Moisiu shtrin shkopin e vet të mrekullueshëm. Izraeli kalon i sigurt, mes mureve prej uji, kur egjiptianët përpiqen t'i ndjekin, ujërat kthehen dhe përpijnë ushtrinë e faraonit. Në bregun tjetër, Moisiu dhe profetesha Miriam udhëheqin popullin në një këngë triumfi që lavdëron fuqinë shpëtuese të Zotit, këtë e lexojmë te Libri i Daljes, kapitulli 15. Pas kësaj vjen tema e besëlidhjes. Rruga në shkretëtirë shënohet nga sprova të ndryshme, Zoti e ushqen popullin me manin dhe thertoret, bën që të dalë ujë nga shkëmbi, në malin Sinai Izraeli arrin thelbin e përvojës së vet themeluese, Zoti zbret në re dhe zjarr dhe lidh një besëlidhje me popullin. Moisiut i jepen tabelat e ligjit dhe urdhnimet, bashkë me një grup të gjerë rregulloresh, që do të drejtojnë jetën fetare dhe kulturore të bashkësisë së izraelitëve. Por ndërsa Moisiu ndodhet në mal, populli bën të ndërtohet një viç të artë dhe e adhuron si Zot këtë idhull. Zemërimi i Zotit është i madh, por Moisiu ndërmjetëson me zjarr për popullin dhe Zoti zbutet. Tabelat rinovohen, besëlidhja rithemelohet. Libri mbyllet me ndërtimin e tabernakullit, tendës së pranisë së Zotit, në të cilën lavdia e Zotit, reja e ndritshme, vendoset mes popullit të tij, gati për ta udhëhequr drejt tokës së premtuar. Lexim prej Librit të Daljes, kapitulli dy, rreshtat një deri dhjetë. Një burrë prej familjes së Levit shkoi e mori për grua një nga fisi i vet. Ajo ngjizi dhe lindi djalë. E pa se fëmija ishte i bukur dhe e fshehi për tre muaj. Pasi s'mundi ta mbante më të fshehur, mori një shportë papirusi, e leu me bitum e me peshk dhe brenda e futi fëmijën dhe e la në kallamishte, në breg të lumit. Motra e fëmijës rrinte dhe vërente prej së largu çka do të ndodhë. Kur qe, bija e faraonit erdhi dhe hyri të lahet në lum. Ndërsa shërbëtoret e saja shëtisnin bregut të lumit, bija e faraonit kur e pa shportën në kallamishte, e dërgoi shërbëtoren e vet për ta sjellë. Kur e hapi, pa në të një djalë që po qante. Iu dhimt e tha, Qenka një fëmijë hebrenjsh! Atëherë i tha motra e fëmijës, A të shkoj e ta thërras një grua hebreje që mund ta ushqejë foshnjën? I përgjigji, Shko. Vajza u lëshua vrap e thirri të ëmën e foshnjës. Kësaj, bija e faraonit i tha, Merre këtë foshnjë dhe ma ushqe. Unë do të të paguaj. Gruaja e mori fëmijën, e ushqeu, e kur u rrit, ia dorëzoi bijës së faraonit. Kjo ia ngjiti emrin Moisi, Tha, sepse e nxora prej ujit. Karakteristika kryesore e kalimit prej librit të Zanafillës te libri i Daljes është te struktura e Izraelit si e tillë. Te libri i Zanafillës Izraeli është një familje, te libri i Daljes një popull. Pra, te libri i Daljes fillon historia e popullit të Izraelit, e popullit të shumum të Izraelit. Historia nis me një çift anonim nga fisi i Levit. Nuk e dimë kush ishte ky çift. U lind ky djalë, u lind Moisiu dhe ishte prej fisit të Levit, diçka që si do ta shohim tregon se Moisiu vjen prej një familje priftërore. Fisi i Levit kishte për detyrë të merrej me shërbimet fetare pak a shumë. Anëtarët e fisit të Levit. Kur i lind fëmija nëna sheh te foshnja një bukuri të veçantë. Fakti pra se nëna sheh se fëmija i saj është i bukur nuk është diçka shumë e veçantë, sepse fëmija është i bukur për secilën nënë. Por fakti se teksti thekson se Moisiu kur lindi ishte një fëmijë i bukur, tregon se Zoti e kishte zgjedhë këtë fëmijë për një mision të veçantë. Ajo e mban të fshehur për tre muaj, aq sa mundet, por pastaj nuk mund ta mbajë më të fshehur, detyrohet ta dorëzojë Ngushtohet si duket një fije puna, por nuk dëshiron ta dorëzojë. Përgatit një shportë, një shportë prej papirit, prej kallamave që lumi Nil kishte boll dhe e nis Moisiun teposhtë rrjedhës së lumit. Vëreni se si Moisiu këtu paraqitet i ngjashëm me Noehun. Sikurse Noehu që shpëton prej ujërave, ashtu edhe Moisiu shpëton prej ujërave. Noehu shpëton nëpërmjet një barke kurse Moisiu nëpërmjet një shporte. Të dy rastet në mënyra të mrekullueshme. Motra e Moisiut e dinte se vëllai i saj ishte i nisur rrjedhës së lumit. Ajo qëndron pranë lumit dhe vëzhgon me kujdes, duke pasur shpresë në zemrën e vet se do të mund ta shpëtonte vëllanë. Bija e faraonit e pa shportën, u prek nga fakti se ky fëmijë po qante dhe vendosi ta shpëtojë, edhe pse ndoshta prej ngjyrës së lëkurës e kuptoi se mund të ishte një fëmijë hebrejsh. Një e huaj, pra bija e faraonit, Faraonit që ka urdhëruar vdekjen, bëhet shpëtuesja e çliruesit të ardhshëm të Izraelit. Teksti sugjeron këtu se njeriu ndonjëherë tregohet i mëshirshëm, secili njeri tregohet i mëshirshëm, dhe me tregim të mëshirës së njeriut për njerëz tjerë zbulohet edhe mëshira që Zoti ka për njerëz. Ndonjëherë Zoti tregon mëshirë nëpërmjet njerëzve. Kështu, bija e Faraonit e shpëton Moisiun, sepse ka mëshirë për të. Motra e Moisiut i propozon vajzës së Faraonit. të thërrasë një grua hebreje që t'i japë gji fëmijut. E dinte se nëna e saj ishte e gatshme, por bija e faraonit e dinte se kishte shumë nëna hebreje që mund t'i japnin gji, sepse kishin vrarë shumë fëmijë të tyre. Prandaj, përsëri në mënyrë të mrekullueshme, nëna e Moisiut merr birin e vet në dorë. Bile paguhet prej egjiptianëve që ta rrisë. Ironia e tekstit këtu duket mirë, Faraoni financon pa e ditë shpëtimin e atij që do ta sfidojë më vonë kur të rritet. Kur Moisiu rritet, bija e Faraonit e adopton, i jep emrin Moisi dhe thotë e nxora nga uji, që ndoshta nga gjuha egjiptiane edhe është një përkthim i saktë. Emri këtu bëhet një parashikim i ngjarjeve që do të ndodhin më vonë. Ashtu siç ai u nxor nga ujërat, do të nxirret edhe Izraeli nga skllavëria. Këtu pra, emri është një flash forward, sikurse kemi thënë herën tjetër. Emri tregon diçka që do të ndodhë në të ardhmen, pra një proleps. Çfarë konkluzionesh teologjike mund të nxjerrim prej këtij tekstit? I pari është se Zoti vepron në heshtje. Këtu veprojnë vetëm njerëzit tek teksti që kemi parë. Zoti nuk ndërhyn asnjëherë, por ndërhyn nëpërmjet njerëzve. Për shembull, te ky rast ai përdor disa gra, biles disa vajza të reja, si mjete të shpëtimit të Moisiut. Pika e dytë është se, po themi edhe një herë, janë gratë ata që shpëtojnë Moisiun, pra jo persona me pasuri, persona me pushtet. Janë njerëz të thjeshtë, njerëz që zakonisht janë të nënvlerësuara nga shoqëria njerëzore, e atëhershme dhe e sotshme, Zoti përdor pikërisht ato për të shpëtuar Moisiun. Mund të mendojmë lehtë për figurën e Zojës së Bekuar, që ishte një grua që nëpërmjet saj erdhi shpëtimtari i botës. Kjo është një veprimtari e rregullt dhe e rëndomtë që bën Zoti. Një pikë tjetër teologjike, që për ne të krishterët ka një domethënie të veçantë, është figura e ujit, uji si simbol i shpëtimit. Nili është i menduar si vend vrasjeje për foshnjat hebreje, ky shndërrohet në vend shpëtimit për Moisiun. Uji mund të vrasë, uji mund të shpëtojë. Kjo gjë ndodh edhe me Detin e Kuq, tek kapitujt 14, 15 të librit të Daljes. Të drejtit kalojnë, të padrejtit vdesin në ujë. Sikurse, meqë ra fjala, edhe tek tregimi i përmbytjes me Noehun. Tradita e krishterë e lexon këtë strukturë teologjike si paraprirje e pagëzimit. Sipas këtij mësimi, por tek ky mësim do të kthehemi përsëri, nëpërmjet pagëzimit, i krishteri zhytet në jetën e Krishtit, vdes njeriu i vjetër dhe lind njeriu i ri. Lexim prej librit të Daljes, kapitulli 3, rreshtat 1 deri 6. Tashti Moisiu po i kulloste delet e vjehrrit të vet, Jetros, priftit të Madianit. Pasi i dha grigjës mballimin shkretëtirës, arriti në malin e Hyjit Horeb. Një engjëll i Zotit iu duk në flakën e zjarrit në midis të një kaçube. Kaçuba ishte e ndezur flakë, por nuk digjej. Moisiu mendoi, Po afrohem të shoh këtë dukuri të madhe, pse nuk digjet kaçuba? Kur Zoti e pa se po afrohet për të parë, Hyji e thirri prej kaçube dhe i tha, Moisi, o Moisi! Ai i përgjigji, Urdhëro. Ai tha, Mos u afro këtu, Hiqi sandalet prej këmbëve të tua, sepse vendi në të cilin qëndron është tokë e shenjtë. Dhe shtoi, Unë jam Hyji i atit tënd Abrahamit, Hyu i Izakut, Hyi i Jakobit. Atëherë Moisiu e mbuloi fytyrën, sepse nuk kishte guxim të shikonte drejt Hyjit. Këto rreshta të librit të Daljes që sapo kemi lexuar janë disa prej rreshtave Më të famshme të krejt Besëlidhjes së Vjetër, gati gjithkush e di historinë e dukjes së Zotit Moisiut në mal derisa po ruante delet e vjehrrit të vet. Ai e zgjedh Moisiun të jetë ndërmjetësi i Besëlidhjes midis Zotit dhe popullit. Ku ndodh ngjarja? Në shkretëtirë. në malin Sinai. Ky vend që do të bëhet tokë e shenjtë, sepse aty Zoti disa kohë më vonë do t'i paraqitet Moisiut dhe do t'i japë dhjetë urdhërimet. Sinai pra është tokë e shenjtë, është vendi simbolik i pranisë së Zotit, Zoti që është i pranishëm në dhjetë urdhërimet. Thirrja që Zoti i bën Moisiut ka atë që studiuesit e quajnë model profetik. Ai paraqitet, ndërhyn në jetën e profetit, thërret profetin me emër dhe fillon të instaurojë një marrëdhënie personale me të. Shkurrja digjej dhe nuk konsumohej, nuk harxhohej. Kjo tregon se Zoti është i pranishëm në mënyrë të mistershme. Zjarri shpreh shenjtërinë e Zotit, pastërtinë, praninë e gjallë të Tij dhe fakti që nuk përvlohet tregon se Zoti nuk e shkatërron krijimin, por e shenjtëron dhe e ruan, kështu thoshin disa prej etërve të Kishës kur interpretoshin këtë tekst. Në traditën katolike, ky tekst është lexuar në një formë kristologjike, është lexuar si figurë e mishërimit të Jezu Krishtit, kur Zoti bashkohet me njerëzimin dhe nuk e shkatërron. Ashtu sikurse Zoja e Bekuar paraqitet në traditën e etërve të Kishës si një shkurre që digjet, ajo e mbart Zotin në kraharorin e vet, por nuk konsumohet. Një pikë tjetër teologjike kemi temën e shenjtërisë dhe të adhurimit. Zoti i jep urdhër Moisiut, hiqi sandalet. Kjo shpreh nderimin dhe përuljen që njeriu duhet të ketë përpara shenjtërisë së Zotit. Shenjtëria nuk vjen nga vendi në vetvete, por nga vetë prania e Zotit. Dhe Zoti i zbulohet si Zoti i Abrahamit, i Izakut dhe Jakobit. Është Zoti personal dhe besnik, që vepron në histori dhe mban besëlidhjen. Moisiu mbulon fytyrën, është frika që njeriu duhet të ketë para Zotit. Në traditën katolike, kjo sjellje, ky gjest i Moisiut është kuptuar si respekt i thellë adhurimi të tij përpara madhërisë së Zotit. Zotin askush nuk mund ta shohë në fytyrë. Zoti i thotë unë jam ai që jam. I zbulon emrin e vet. Moisiu kishte frikë se kur të shkonte tek populli dhe t'i thojë popullit se Zoti e ka dërguar që ta largojë dhe ta lirojë popullin nga Egjipti, populli do ta quante po kush është ai Zot që të ka dërguar ty, si e ka emrin? Emrin Zoti e ka Ai që është. Është qenia që jep qenie, Krijuesi që krijon. Por ky Krijues nuk dëshiron të qëndrojë larg. Ai dëshiron që të hyjë në marrëdhënie me krijesën, e thërret krijesën që t'i përgjigjet thirrjes së tij, e thërret Moisiun që të aktivizohet për të çliruar popullin e Izraelit prej skllavërisë së Egjiptit si një mision të drejtpërdrejtë që merr prej Zotit. Zoti i qiellit ndërhyn në tokë me qëllim që njeriu në tokë të bëhet njeri i lirë. Sikurse për Moisiun, të njëjtën gjë kemi thënë dhe do të themi përsëri. Për sa i takon misionit të Jezu Krishtit. Lexim prej librit të Daljes, kapitulli 4, rreshtat 1 deri 9. Moisiu u përgjigji, Po çka nëse nuk më besojnë e nuk ma dëgjojnë fjalën e më thonë, Ty nuk të është dëftuar Zoti? Zoti i përgjigji, Çka është ajo që mban në dorë? Përgjigji shkop. Dhe Zoti i tha, Hidhe në tokë. Ai e hodhi dhe u kthye në gjarpër, saqë Moisiu u largua. Por Zoti i tha, Shtrije dorën tënde dhe kape për bishti. E shtriu dorën dhe e kapi, u kthye prapë në shkop. Kaq që ta besojnë se të është dukur Zoti, Hyji i etërve të tyre, Hyji i Abrahamit, Hyji i Izakut dhe Hyji i Jakobit, i tha. Por Zoti i tha përsëri, Shtjere dorën tënde në gji. Këtë pasi e shtiu, e nxori të gërbulur, bardhë si bora. I tha, Ktheje dorën tënde prapë në gji. E futi, dhe kur e nxori prapë, ishte shëndoshë, porsi pjesa tjetër e trupit. Në qoftë se nuk të besojnë, i tha, dhe nuk i bind shenja e parë, do të besojnë në shenjën e mrekullisë së dytë. Po në qoftë se as këtyre dy shenjave nuk do t'u besojnë, dhe nuk do ta dëgjojnë fjalën, merre ujin e lumit dhe derdhe përmbi terik, uji që more nga lumi do të shndërrohet në gjak. Leximi i kujdesshëm i këtij tregimi të habit një fije. Moisiu sapo kishte takuar Zotin, kishte kuptuar dhe pranuar misionin e tij, dhe menjëherë i fillojnë dyshimet. Pasi që Moisiu kishte parë kaçuben që nuk konsumohej, e pyet Zotin e nëse nuk më besojnë. Moisiu ka frikë se populli kur ai paraqitet si dikush që do t'u prijë në çlirim, në liri, ata nuk do t'i besojnë. Është pyetje njerëzore, është dyshim i drejtë. Moisiu nuk dyshon te Zoti, dyshon Te vetja e para si ndërmjetës. A do të jetë ai një ndërmjetës i besueshëm për njerëz? E dyta, po njerëzit, të cilët nuk e kanë parë Zotin, nuk e kanë bërë atë përvojë të thellë e të fortë të pranisë së Tij, si do ta kuptojnë dhe si do ta pranojnë ftesën e Moisiut? Pra këtu gjejmë dyshimet e Moisiut, dyshimet në vete, dyshimet edhe të fesë. Sipas traditës katolike, dyshimet janë në fakt pjesë përbërëse e fesë. Gjithkush që beson në Zotin, në të njëjtën kohë ka edhe dyshime. Dyshimet e ndihmojnë të afrohet edhe më shumë te Ai. Zoti nuk e qorton Moisiun, nuk i thotë si nuk beson, pse dyshon në fjalët e mia, jo, bën një pyetje përsëri krejtësisht njerëzore, çka ke në dorë? Një shkop. Një shkop që ai e mbante duke ruajtur delet. Për ta kryer misionin e Zotit, Moisiu nuk ka nevojë për mjete të veçanta as dije tepër të veçanta. Moisiu do të përdorë atë që ka, një shkop, një shkop të thjeshtë. Hidhe në tokë, i thotë Zoti. Moisiu e hedh, e shkopi bëhet gjarpën. Moisiu ikën, tremet, por edhe kjo është krejtësisht e kuptueshme. Ai pa një mrekulli, një mrekulli që e frikëson. E Zoti i thotë shtrije dorën e kape ka bishti. Tani kushdo që sado pak e njeh gjarprit e ato popullata të lindjes ku janë shkruar këto tekste i kanë njohë gjarprit shumë mirë, Gjithkush e di pra se gjarpri nuk kapet ka bishti, sepse është e rrezikshme, gjarpri kapet ka koka. Çfarë tregon kjo? Zoti kërkon një akt besimit konkret, një akt besimit të menjëhershëm, ashtu sikurse i kërkoi Abrahamit kur i kërkoi ta sakrifikonte djalin. Kape gjarprin për bishtit dhe ti ke me pa. Kape gjarprin për bishtit, ki besim në mua, dhe gjarpri nuk do të kafshojë. Kur Moisiu e kapi, gjarpri u kthye në shkop përsëri. Kështu, Zoti i Izraelit ka pushtet mbi atë që Faraoni e quan shenjë e fuqisë së tij. Pse e themi këtë? Sepse Faraoni kishte zakon të mbante në krye gjarprin si simbol të pushtetit të vet, gati gati edhe si simbol të hyjnisë. Me mënyrë simbolike, Zoti i tregon Moisiut të mos ketë frikë aspak prej asaj që Faraoni ka në krye, të mos ta ketë frikë pushtetin e Faraonit, sepse atë gjarpër Zoti do ta shndërrojë në shkop. Atëherë Zoti i jep Moisiut edhe një shenjë tjetër, është shenja e dorës së smurë nga gërbula. Gërbula për librin e Levitikut nuk është vetëm një sëmundje trupore, është shenja e përjashtimit të plotë nga bashkësia e Izraelit, do ta shohim kur të flasim për të gërbulurit në Ungjillë. Ai që kishte gërbulën, jetonte i ndarë, ishte i papastër, nuk mund t'i afrohej tempullit, nuk mund të prekte askënd, askush s'mund ta prekte, ishte si një i vdekur në mes të gjallëve. Dora e Moisiut e gërbulur shërohet menjëherë dhe tregon cili është roli i ndërmjetësit. Ai do ta përcjellë mesazhin e Zotit, ai do të vuajë për arsye të këtij misioni, ai nuk është i përsosur, por ai thjesht do ta përcjellë mesazhin e Zotit me të gjitha dobësitë e tija. Është një ndërmjetës, ndërmjetësin e prekin vështirësitë, Por ndërmjetësi do të jetë gjithmonë i suksesshëm nëse do të qëndrojë besnik mesazhit të Zotit, thjesht do ta bëjë punën e tij. Sikurse kisha, që është ndërmjetëse, ashtu edhe Moisiu. është ndërmjetës, sikurse kisha që nuk është e përsosur, por si kanë thënë etërit e kishës, mëkatare, sepse përbëhet prej njerëzve mëkatarë, secili i krishten është mëkatar, megjithatë kisha është besnike dhe me besnikëri e dëshmon Jezu Krishtin dhe e përcjell fjalën e tij. Kemi një tjetër shenjë në këtë tregim, ujin që bëhet gjak. Merr ujin nga Nili Zoti dhe e derdh në tokën e thatë dhe uji do të bëhet gjak. Kështu Zoti i thotë Moisiut. Nili ishte gjithçka për Egjiptin, jeta, ushqimi, pasuria, identiteti. Qytetërimi i tërë është krijuar rreth lumit Nil. Egjiptianët e konsideroshin lumin Nil edhe si një hyjni, e konsideroshin si zot, festoshin, ndërtonin tempuj rreth tij. Kthimi i ujit të Nilit në gjak është nga ana simbolike një shkatërrim i plotë i hyjnive egjiptiane dhe një fitore nga ana simbolike e Zotit ndaj të gjitha hyjnive pagane. Por gjaku në Bibël ka edhe një kuptim tjetër. Gjaku është jeta. Kjo mësohet në librin e Zanafillës. Gjaku i derdhur shpall gjykim. Shenja e tretë, pra kjo, paraprin jo vetëm plagën e parë të Egjiptit, që do të lexojmë disa prej tyre, por edhe gjakun e Pashkëve, gjakun e qengjit të therur që Izraeli vendosi në dyer për t'u shpëtuar nga engjëlli i vdekjes, sikurse do ta lexojmë. Ky është gjaku që mbron prej të keqes, gjaku që mbron nga vdekja, që shpëton izraelianët prej engjëllit të vdekjes që vjen për të vrarë të paralindurit e Egjiptit, sikurse do ta shohim. Është një imazh i qartë sipas etërve të Kishës, i gjakut të derdhur të Jezu Krishtit, që mbron njeriun nga mëkati dhe i dhuron mundësinë që të marrë pjesë edhe ai në flinë e Pashkëve të tija. Me vdekjen e Jozefit dhe vëllezërve të tij mbyllet zanafilla dhe fillon dalja. Nga breznia e tyre njerëzimi u rrit shumë, u shtuan, u shumuan, saqë e mbushën mbarë dheun. Në Egjipt po mbretëronte një mbret që nuk e njihte Jozefin dhe ai u tremb nga ky popull kaq i madh. Dha urdhër të merreshin masa që ky popull të mos shumohej më shumë, pasi kishte frikë se mos ngriheshin kundër tij. Iu dha shumë punë të rënda dhe jua bëri jetën gjak. Jua kufizoi jetën, saqë iu dha urdhër mamive që të vrisnin të gjithë djemtë që lindin prej tyre. Ndërsa vajzat t'i linin në jetë. Mamitë e druanin Hyjit dhe nuk e zbatuan urdhrin, që kështu populli të rritej jashtë mase. Zoti po vepronte edhe nëpërmjet mamive, saqë edhe ato i bekoi dhe jua mbushi shtëpitë me pasardhës. Po sot, a ju binden urdhrave dhe ligjeve mamitë? A ekziston aborti, apo po e ndërpresim ne me vetëdëshirë shtimin e njerëzimit? A kemi devijuar nga plani i Zotit, duke ndërhyrë në planifikimin familjar, duke mos pranuar fëmijët që Zoti na dërgon, duke mos qenë të hapur ndaj jetës, duke përdorur ilaçe që të mos sjellim jetë të reja? Zoti thotë që trupi yt është tempulli i Zotit, është i shenjtë dhe askush nuk mund të bëjë çfarë të dojë me trupin e vet. Kështu ne hyjmë në Egjiptin tonë shpirtëror, në robëri, mëkat, largohemi nga Zoti, bëjmë Zot faraonin, krenarinë tonë, egoizmin tonë, planin tonë, forcën tonë dhe biem në shkatërrim, në vetmi dhe në vdekje. Kthehemi në skllevër ashtu si në Egjipt, ku po shohim tërbimin e faraonit, ku jep urdhër që fëmijët të mbyten në lumë. Jeta e tyre kullonte gjak. Po rrezikonin të zhdukeshin si popull, të humbisnin pasardhësinë. Vuajtje e madhe fizike dhe shpirtërore. Jetë në skllavëri dhe në mëkat. Mëkati dhe skllavëria nuk ndahen nga njëri-tjetri. Është e nevojshme që njeriu të lirohet prej fajeve të veta. Njeriu është në mjerim të thellë që me Adamin, kur mëkati hyri në botë dhe njerëzit i nënshtrohen në brendësi të zemrës së tyre e në të njëjtën kohë përulen nën frikën e vdekjes. Pagë kjo e pashmangshme për ata që dorëzohen mëkatit. Vetëm Krishti është në gjendje ta shkatërrojë këtë skllavëri, sepse është i vetmi ku princi i kësaj bote, djalli, nuk ka pushtet mbi të. Ai erdhi të lirojë mëkatarët e të thyente skllavërinë e tyre. Pranoi të merrte një gjendje skllavi, mish të njëjtë me atë të mëkatit, dhe i bindur deri në vdekje në kryq, ai u bë shërbëtor jo vetëm i Perëndisë, por edhe i njerëzve, të cilët në këtë mënyrë i ka shërbyer. Në sajë të Jezu Krishtit, njerëzit me pagëzim të liruar nga mëkati, nga vdekja dhe nga ligji janë bërë bij në Birin e Tij Jezu Krishtin, të lirë ndaj të gjithëve, por shërbëtorë dhe skllevër të Zotit me thirrje të krishtera. Dalja na thotë te kapitulli i parë që vuajtjet ishin aq të mëdha, sa gratë që lindin i hidhnin fëmijët e tyre në lumë nëpër kallamishtë me shporta papirusi. Kështu dhe Moisiu u hodh nga e ëma në lumë. E gjen vajza e faraonit, ia dërgon nënës së tij ta ushqejë, pastaj e merr në mbretërinë e vet dhe ia ngjiti emrin Moisi, sepse të nxora nga uji. Uji, një element në Bibël përdoret shpesh. Ky ka dy pikëpamje, të dukshme dhe të padukshme. Uji i turbullt, uji që përmbyt, që shkatërron tokën, uji ku një person mund të mbytet dhe humb jetën. Dhe e padukshme, ajo shpirtërore ku na kujton shqetësimin djallëzor, fatkeqësi që vjen papritur mbi njeriun, intriga që i bëjnë njeriut të drejtë armiqtë e tij. Por nga ana tjetër uji pastron, lan, të qetëson, zhduk papastërtitë, fëlliqësitë, ashtu sikurse larja e këmbëve në darkën e fundit, ku Jezusi iu lan këmbët dishepujve si shërbëtor. Si përulje deri në fund në sajë të dashurisë së krishterë. Nga ana tjetër, Hyji e lan mëkatarin, të cilit ia fal fajet. Uji që del nga shkëmbi ia shuan etjen popullit të Egjiptit. Nga ana tjetër, deti është banesa e fuqive keqbërëse dhe simboli i vdekjes. Uji është jetë e re, larje dhe ringjallje me Shpirtin e Shenjtë. Ne Zoti na dërgoi Birin e vet për të na shpëtuar, ndërsa tek dalja, Zoti zgjodhi Moisiun si shpëtimtar. Ai ka një plan me të që e zbulon hap pas hapi, si njeri, si mëkatar dhe si shpëtues. Ndërsa ai shkon tek vëllezërit e vet, sheh një egjiptian që po i rrihte dhe ai e vret. Kjo ngjarje merret vesh nga faraoni, ai deshi ta vrasë, por Moisiu largohet e shkon në dheun e Madianit, ku mbron vajzat e Madianit nga barinjtë, pasi nuk kishte djalë. E në sajë të kësaj të mire, ai e marton vajzën e vet Seforën dhe lind një djalë që e quajti Gersom, Jam i ardhur në dhe të huaj. Kështu Moisiu kalon mes vuajtjesh dhe sprovash. Ai tundohet e bie në mëkat. E këtu fillon ecja e tij me vuajtje mbi supe, ashtu sikurse ne biem në mëkate të njëpasnjëshme, vuajmë e nuk durojmë të sprovohemi. E quajmë sprovën si një mallkim nga Zoti. Por në të vërtetë, çfarë është vuajtja? Po sprovat, pse i kalon njeriu? Vuajtja është si një test për të provuar veten deri ku arrin njeriu. Nëse dikush të bën keq, a jemi të qetë si në një ditë normale, apo zemra jonë shqetësohet dhe mendon se si do t'i dalë përballë këtij njeriu, ashtu si Moisiu e vret egjiptianin sepse po i rrihte vëllezërit. Në zemrën tonë, a mendojmë edhe ne këtë? Pavarësisht se me vepra ndoshta nuk e bëjmë. Ama, mendimi ynë është i keq, është vrastar. Vrasim me fjalë, me mendime, me vepra dhe me lëshime. Pra Zoti e sprovon njeriun dhe këto sprova e vuajtje ndodhin për të njohur thellësinë e zemrës sonë deri ku ne arrijmë. E keqja s'ka fund. E kjo na shërben që me ndihmën e Zotit ta njohim zemrën tonë. Ta flakim të keqen prej saj e të fillojmë një jetë të re duke falur e duke dhuruar jetë. Njeriu nga ana e vet kërkon të provojë në vetvete që është si Zoti, por përpjekja e tij vjen nga një ngashërim, emocion i fortë, i cili përfundon në vdekje. Këtu prova bëhet tundim. Kështu që tunduesi që të jep këto sprova që të japin jetën, na vjen tundimi që të sjell vdekjen. Sprova është dhurimi i hirit, tundimi është ftesa për mëkat. Sprova, shkallë shkallë e përshtat njeriun me misterin e Zotit. Sprova na bën të prekim thelbin e gjendjes njerëzore. Zgjedhja, më në fund, është zbulimi më shprehës i dashurisë së Zotit, e dhënë falas dhe e lirisë së Tij. Për këtë arsye, ajo kërkon tek njeriu maksimumin e lirisë në përgjigjen e tij. Sprova është kalimi drejt Zotit përmes pikësynimit të Tij. Gjatë sprovave të jetës, tundimi i djallit është shumë i madh. Këto sprova na bëjnë të kalojmë nga liria e dhuruar në lirinë e jetuar, nga zgjedhja në besëlidhje. Bëhet kalimi nga egoizmi në dashuri. Vazhdon dalja ku Zoti e zgjedh Moisiun për të çliruar popullin e vet nga Egjipti. Hyji i dëftohet atyre dhe e dëgjoi klithjen e tyre. Mes vuajtjeve të mëdha, Vazhdon dalja, ku Zoti e zgjedh Moisiun për të çliruar popullin e vet nga Egjipti. Hyji i dëftohet atyre, pasi e dëgjoi klithjen e tyre. Mes vuajtjeve të mëdha, njeriu nuk pushon së thirruri në ndihmë Zotin dhe ai e çliron. Gjoni thotë, Feja që e mirëpret fjalën e Jezusit, e vërteta do t'ju bëjë të lirë. Nëse Biri do t'ju çlirojë, ju me të vërtetë do të jeni të lirë. Besimtari merr pushtetin të jetojë në intimitet me Atin, pa u penguar nga lidhjet e mëkatit, të vdekjes dhe të ligjit, por nën hir. Kemi vdekur në mënyrë mistike me Krishtin. Jemi çliruar nga ligji. Jemi në një regjim të ri dhe bindja ndaj Shpirtit të derdhur në zemrat tona përbën tani normën e sjelljes sonë. Kemi ligjin e Krishtit që përmblidhet në dashuri. Të krishterët të liruar nga robëria e dikurshme për shërbimin e Zotit, do të vihen me anë të dashurisë në shërbim të njëri-tjetrit, siç i nxit Shpirti i Shenjtë, ashtu si Krishti u bë shërbëtori ynë. Çlirimi nga mëkati na bën shërbëtorë të Krishtit, duke i shërbyer njëri-tjetrit me shpresë që vjen nga Zoti. Kush nuk e do vëllanë e vet që e sheh, nuk do ta dojë Zotin që nuk e sheh. Duke dashur vëllanë, ne duam Zotin. Duani njëri-tjetrin sikurse unë ju kam dashur. Dashuria është dhuratë dhe fal pa kufi. Në martesë, ajo shprehet duke iu dhënë plotësisht njëri-tjetrit, një skllavëri e ndërsjelltë ku njeriu heq dorë nga vetja me Krishtin e kryqëzuar dhe jeton në një realitet hyjnor të përjetshëm. Vazhdon dalja ku Zoti e thërret Moisiun dhe i thotë, Eja se do të të dërgoj tek Faraoni, të çlirosh popullin nga Egjipti. Zoti e zgjodhi Moisiun qysh prej fillimit, i dha jetën, e shpëtoi nga urdhri i Faraonit për ta vrarë, madje e rriti në shtëpinë e Faraonit dhe i dha edhe një djalë. Zoti me Moisiun kishte një plan që për atë ishte një mister dhe dalëngadalë ai e sheh se Zoti po e zbulon planin e tij në të. Por Moisiu nuk ishte gati të përmbushë planin e Zotit. Ai ankohet, dyshon tek vetja. Kush jam unë që të shkoj te Faraoni? Zoti i thotë, Unë jam me ty. Përsëri ai dyshon, Po nëse populli nuk do të më besojë se më ka dërguar Zoti? Përsëri, Zoti i heq dyshimet, pasi vetë Zoti i dëftohet Moisiut. Unë jam ai që jam. Përsëri, Moisiu këmbëngul në mosbesimin e tij. Po nëse populli nuk do të ma dëgjojë fjalën, nuk të është dëftuar Zoti? Kështu që Zoti përsëri vepron duke dhënë shkopin që të bëjë mrekulli. I jep shenjat që populli të besojë. Por Moisiu ishte përsëri mosbesues. Kishte shumë frikë dhe nuk donte që t'i bindej Zotit. E i thotë, Më fal o Zot, sepse unë nuk jam gojëmbël. E Zoti i përgjigjet, Kush ia jep njeriut gojën? Nisu pra, se unë do të jem në gojën tënde dhe do të mësoj se çfarë duhet të flasësh. Përsëri, Moisiu kërkon të heqë dorë duke i thënë, Më fal o Zot, dërgo dikë tjetër se unë nuk mund të flas. Zoti kaq shumë u lodh me Moisiun, saqë u mërzit shumë me të dhe i zgjodhi Aronin. Moisiut i thotë, Ai do të jetë goja jote, për të ti do të jesh në vend të Hyjit. Merre këtë shkop në dorën tënde, se me të do të bësh mrekulli. Shohim se Zoti nuk heq dorë nga Moisiu, edhe pse ai është mosbesues i madh, e vazhdon planin që kishte me të. Sikurse edhe ne sot, themi kush jam unë? Dyshojmë tek aftësitë tona, pasi nuk i dorëzohemi Zotit. Ndihemi të vegjël për një detyrë të madhe. Kemi frikë nga gjykimi i të tjerëve. Mendimi se njerëzit nuk do të na besojnë, nuk do të na dëgjojnë. Ndjenja e pasigurisë për aftësitë tona, mendimi se nuk jam i zgjuar apo i përgatitur, përpjekja për të shmangur misionin që na jepet, duke thënë ta marrë dikush tjetër këtë përgjegjësi, jo ne. Frika nga sakrifica apo vështirësitë. Të mbështetemi në forcat tona e nuk lejojmë Zotin të veprojë në jetën tonë me planin e Tij. Por Zoti, ashtu siç zgjodhi Moisiun, një njeri të dobët, mëkatar, nuk zgjedh njerëz të fortë e pa mëkat, por gjatë rrugëtimit të jetës i pastron nga mëkati dhe i forcon në fe. Shohim durimin që ka Zoti si me Moisiun, ashtu edhe me ne. Zoti tregohet i durueshëm dhe i mëshirshëm me popullin e vet, sepse e don dhe dëshiron ta shpëtojë me sprova të vazhdueshme. Këtë durim hyjnor, me të cilën Jezusi jep zbulimin më të lartë dhe modelin më të përsosur, ku njeriu duhet ta imitojë, duhet t'i bëjë ballë përndjekjes dhe sprovave me besnikëri të vazhdueshme e plot me gëzim, plot me shpresë e me shumë përvujtëri. Ai duhet t'i durojë të metat e të tjerëve çdo ditë me butësi e dashuri, ashtu siç rritet dhe edukohet fëmija. Zoti është i ngadalshëm në zemërim, i pasur me hire, besnik e u jep hire të gjithë njerëzve plot dashuri. Durimi nuk është dobësi, por pritje për t'u kthyer dhe për të hequr dorë nga e keqja. Uji që nuk lëviz, qelbet erë. Edhe ne na jepet një mision sot si kishë, kisha në dalje, në mision, në rrugë, tek të varfrit, tek të sëmurët, të shpallë në sheshe, në gjitha vendet ku çdo njeri ta dëgjojë fjalën e Zotit e të kthehet, të takojnë Krishtin në jetën e tyre. Dalja vazhdon me bindjen e Moisiut, i cili kthehet në Egjipt. Zoti i thotë, Bëj të gjitha mrekullitë në Egjipt, e unë do t'ia ngurtësoj zemrën faraonit, e nuk do t'ju lejoj të dilni nga Egjipti. Thuaju, Kështu thotë Zoti, Izraeli është i paralinduri im. Unë po të them, ma lejo birin tim të më shërbejë. Po nëse nuk do të ma lejosh të shkoj, unë do të vras të paralindurin tënd. Moisiu takohet me Aronin, mbledhin të gjithë kryepleqtë, i tregojnë gjithçka kishte thënë Zoti. Populli e besoi se Zoti i kishte dëgjuar klithjet e tyre dhe parë mjerimin e Izraelit, e adhuruan me fytyrë përdhe dhe iu bindën Zotit. Moisiu dhe Aroni kishin marrë hire e ishin gati të zbatonin planin që Hyji kishte përgatitur për ta çliruar popullin nga skllavëria e faraonit të Egjiptit, për të dalë nga Egjipti e për të shkuar në tokën e premtuar ku rrjedh qumësht dhe mjaltë. Në vetvete, dalja është një proces që zgjat disa vite, një rrugë që ti nis dhe e vazhdon derisa të arrish në fund të saj. Për hebrenjtë zgjati 40 vjet. Nga ana tjetër, dalja është premtimi i shpëtimit duke liruar popullin e vet nga robëria dhe nga skllavëria. Dalja nga errësira në dritë, nga një jetë e shthurur në liri, duke formuar një popull të ri të Zotit, të qeverisur me ligjin e shenjtërisë dhe të pastruar me gjakun e Krishtit, që i binden Zotit dhe e ndjekin udhën që do t'i dërgojë në atdheun qiellor. Ushqehen nga Krishti, buka e gjallë e zbritur prej qiellit, dhe e shuajnë etjen me ujin që buron nga brinja dhe janë shëruar duke shikuar Krishtin e lartësuar në kryq e duke e ndjekur atë, si drita e botës, e do të mbërrijnë tek Ati, ku Jezusi me ngjalljen e vet ka bërë Pashkën, duke kaluar nga kjo botë tek Ati, ku i merr të gjithë njerëzit pranë vetes sipas radhës, e do të kryejë daljen përfundimtare, ku do të kalojë nga kjo botë tokësore në atë qiellore. Edhe ne na fton të dalim nga egoizmi ynë, krenaria jonë, të mos ndjekim faraonët tanë, idhujt tanë, që na çojnë në Egjipt, në mjerim, ku djalli mezi pret të na largojë nga Zoti, por të jemi zë për ata që janë në vuajtje, në mjerim, në sprova të forta, të mos kemi frikë të marrim përgjegjësi, të dalim nga rehatia jonë, Të ndjekim zërin e Zotit dhe me lirinë tonë t'i themi po Atij. Të jemi bashkëpunëtorë në planin e Zotit që na zbulohet në sprovat e jetës. Të jemi besnikë, si dhe ta shohim planin e Zotit në historinë tonë dhe të zbulojmë dashurinë që Ai ka për ne duke na dhënë familje, fëmijë dhe të gjitha të mirat që ne sot gëzojmë. Ta mirëpresim Zotin me jetën tonë, plot me besim, me shpresë dhe kthim nga Zoti, me paqe e dashuri brenda zemrës sonë. Në takimin e ardhshëm do të lexojmë pjesë nga Zanafilla kapitujt 5 deri 11. Ju lutemi lexoni te shtëpia, do ta kuptoni më mirë, janë pjesë shumë të rëndësishme të librit të daljes që shpjegojnë mënyrën e kalimit të popullit të Izraelit nga skllavëria e Egjiptit. Ne ju falënderojmë për vëmendjen tuaj dhe ju urojmë bekime prej Zotit.